Prej 2 ditësh, fëmijët dhe prindrit në shkollën 9-vjeçare Gustav protestojnë për shkak të zhvendosjes së mësimit duke filluar nga data 18 shkurt në 2 shkolla të tjera. Por në fakt si qëndron e vërteta, çfarë do duhet të bëjnë prindrit nga data 18 shkurt dhe në vijim për të vijuar tani më procesin mësimor në 2 shkolla të tjera për shkak të rikonstruksionit të palestrës siç kanë theksuar ata. Unë këtu kam pranë meje edhe drejtoreshën e shkollës Gustav, Klotilda Jaupi. Përshëndetje Klotilda dhe faleminderit për pranimin e intervistës. Përshëndetje, ju faleminderit juve për mundësinë dhe për sqarimin e gjithë opinionit publik për situatën në cilën prindrit pretendojnë që mund të jetë në shkollën tonë. Atëherë, shkolla jonë, siç është informuar gjithë tani opinioni publik, pavarësisht se ka pasur një opinion më të ngushtë i cili ka qenë informuar, që është komuniteti i shkollës, është në prag rikonstruksioni. Procesi nisur nga Bashkia e Tiranë prej kohësh, por që sigurisht tani është në fazën e zbatimit. Jemi para faktit që ne kemi një shkresë për zbatim dhe në momentin që ne kemi shkresë, institucionet komunikojnë nëpërmjet formave shkresore duke pasur parasysh legjislacionin 1, interesin më të mirë të fëmijëve 2 dhe nevojat e tyre 3. Theksojmë nga ana jonë se institucion, shkresa delegohet marrje masash. Çfarë do të thotë? Marrje masash do të thotë që fëmijët tonë të akomodohen pas dite në 2 shkolla, siç janë na Infrashri dhe shkolla Drita Pelinku. Përkatësisht është bërë një ndarje nga ne duke pasur parasysh kriterin moshor të fëmijëve, që fëmijët që kanë moshë më të vogël të jenë në zonën më të afërt. Për fatin tonë jo të mirë, shkolla na Infrashri nuk ka kapacitetin tonë të klasave, sepse ne kemi 32 klasa mësimore dhe aty ka 20. Na duhet që të marrim masa për të ndarë në 2 institucione. Kështu që në këto kushte ne duhet të mbajmë parasysh një fakt. Klasat e parashkollorit që janë 3, klasa e parë që janë 7, klasat e dyta që janë 6 dhe 4 klasat e treta, do të jenë akomoduar pranë shkollës në Infrashri. 4 klasat e treta, më falë. Ndërsa 2 klasat e treta do të jenë pranë shkollës Drita Pelinku dhe klasat e 4 që janë 5 dhe klasat e 5 që janë 5. Pra në shkollën tonë bëhet mësim nga parashkollori deri në klasën e 5. Në këto kushte, ne si drejtori shkolle, në momentin që vjen shkresa, jemi detyruar që të zbatojmë çfarë na takon ne si institucion, marrjen e masave për akomodimin e fëmijëve, krijimin e kushteve për një zhvillim cilësor të mësimdhënies dhe në masa të sigurta sigurie. Sigurisht ju garantoj që pjesa e kolektivit ton, e stafit mësuesve e jona, do të bëjnë pamundurën që fëmijët të mos cënohen dhe të preken gjithçka brenda konform legjislacionit shqiptar. Pse? Pretendimet e prindërve janë a zhvillohet mësim pas dite apo jo? Ne dim të paktën ndjenin ton që në treçorek në shkollave ka mësim pas dite. Edhe vetë asha do të cënohet mësimi pas dite, meqense ky është një nga problematikat. Absolutisht që duhet të cënohet. Pse duhet të cënohet mësimi? Orari mësimor do të mbarojë normalisht, është cituar. Fillon në këtë orë dhe mbaron në këtë orë. Çfarë kuptojmë ne me cënim mësimi? Jemi në mes të vitit shkollor dhe një pjesë e prindërve kanë të pamundur, janë shprehur ata edhe për kamerën tonë për shkak sepse janë në punë, një pjesë një shkollë është më larg se shkolla na Infrashri dhe kanë të pamundur ndoshta këto punime mund të zhvendosen sipas tyre gjatë muajve të verës. Cila është përgjigjja juaj? Tani unë nuk jam autoriteti të përcaktoj kozgjatjen e punimeve. Ta kemi të qartë ndajmë pak detyrat. Unë jam autoriteti që në momentin kur më vjen një shkresë për zbatim në funksionet e mia drejtuese, të përpiqem që çdo gjë të kryhet konform legjislacionit shqiptar, duke mbajtur parasysh interesin më të mirë të fëmijëve. Ja u thash pak më parë, fakti që pranë shkollës tonë nuk ka shkollë tjetër ku ne të akomodohemi, Drita Pelinku është shkolla më e afërt përpos na Infrashrit. Sigurisht nuk mund të rregulloj dot unë jetën e familjeve. Kjo është çështje që u takon familjeve. Mua më takon çështja e akomodimit të fëmijëve. Ju mund të ngrini pyetje pafund, siç prindit mund t'i thonë, nuk kam 2 fëmijë, ti bashkojmë bashkë etj me radhë. Ktu hyj në loj unë pasaj për keq menaxhim, sepse unë nuk mundem dot që 900 prindër të shkollës time, 900 e sapo, apo marr 900 sikur t'i kenë fëmijët në dy shkolla të ndara, të mund t'i bashkoj t'i kem në 1. Kur vetë kolegët e mi të nderuar janë ato që kanë fëmijët në 2 institucione të ndryshme. Vetë kanë fëmijën këtu, vetë do punojnë në institucionin tjetër. Dhe kolegët e mi kanë ofruar ndihmën e tyre duke u thënë mësuesve, prindërve, po.
klasën do ta arreshtoj unë këtu, do ta marrë me përgjegjësi të lartë, ta çoj deri atje. Do ta sjell prap këtu. Kjo më duket se është një klim bashkëpunimi shumë i mirë midis mësuesve dhe prindërve. Tani, çështja t'i japim ngjyrime, mund t'i japim sa të duam. Në momentin kur unë kam një shkresë marrje masash, në këtë moment kryetari i Këshillit të Prindërve është thirrur nga unë si drejtor shkolle. Ku e keni marrë këtë shkresë? Atëherë, shkresa ka ardhur nga drejtoria arsimore më datë 12, më datë 11 është përpiluar, sepse në atë datë kemi kaluar në një vendimarrje pasi janë dëgjuar prindrit. Pra, ju bëjmë dije se prindrit janë referuar në drejtoria arsimore që javën e kaluar, pra kanë të i kaluar instancat e institucionit. Nuk kanë respektuar e të trekëndshin që pretendohet që të jetë në këtë rast. Megjithatë, drejtoria arsimore ka sjellë shkresën në momentin kur mua më vjen shkresa për ekzekutim, është institucioni direkt, shkolla Gustav 1 dhe drejtoria arsimore 2 që kujdesen për mbarvajtjen e procesit mësimor edukativ dhe sigurisë kushteve të nxënit. Pra, është standardi im kushtet e të nxënit si drejtor. Atë do të thotë që nëse në shkollën time është vlerësuar nga ekspert që duhet të kryen rikonstruksione në një periudhë caktuar, pavarësisht cila është kjo periudhë, unë nuk jam eksperti i ndërhyrjeve. Nga ana e Bashkisë Tiranë janë bërë vazhdimisht ndërhyrje të vazhdueshme për eliminimin e lagështisë, për devijimin e tubacioneve, nyjave rregullatore me radhë vazhdimisht. Qoftë edhe për sistemin e ngrohjes qendrore janë bërë ndryshime të vazhdueshme. Ne kemi një sistem ngrohje qendrore me kaldaj me naftë. Korrektesa e tyre në këtë drejtim ka qenë në maksimum. Në çdo kohë janë gjendur për të furnizuar me naftë për të riparuar punimet. Deri në datë 31 dhjetor kanë qenë duke punuar gjithë sistemin e ngrohjes, sepse vjet ka qenë një dimër i ashpër. Mirë, po kjo është një shkollë që ka kapacitet shumë të lartë. Dhe është parasyshme që duke qenë se sistemi i ngrohjes ka amortizime, duhet ripunuar, duhet rishikuar. Këtë nuk e vlerësoj unë. Pra, unë delegoj problematikën si institucion. Në kushtet e sigurisë të fëmijëve unë dua, jashtë është -7, fëmia im të jetë brenda ngrohtë, që ka qenë gjithë dimrin si vjet. Në kushtet e cilësisë të nxënit, nëse ai më di si jashtë përbën rrezik, fëmia im nuk duhet të jetë aty. E tjera me radhë. Pra, këto janë çfarë kanë të bëjnë me mua. Prindit ngrenë shqetësimin që palestra ka qenë prej kohësh jo në kushte të mira funksionale. Po pse pas ka qenë prej kohësh kaq kohë, ai ta lëmë edhe pak më gjatë? Kjo është çështja që duhet të ngrejmë ne tani? Pra, ju më dhat një informacion që unë nuk e kam, këtë informacion që juve sapo ma bët me dije, unë ju bëj me dije çfarë përfshir rikonstruksioni. Pavarësisht se prindrit e kanë kanalizuar palestra për shkurtimisht, jam me prindrit, kuptoj kauzën e tyre, kuptoj shqetësimin e tyre se janë prind vet. Jemi mësues dhe kemi dhe në jetën tonë pasdite sociale. Por ama ne kemi filluar të marrim masat për rregullimin e kësaj jete sociale, sepse prioriteti ynë është puna, është fëmia, nuk është jeta jonë sociale në të rast pasdite. Kështu që, ndjes. Në këto kushte, me këto prindër është komunikuar në mënyrë të vazhdueshme. Këshilli i prindërve është vënë në dieni nga ne si drejtori e shkollës në një takim që kemi pas në nëntor. Kryetari i Këshillit të Prindërve në një takim bordi në muajin nëntor ka pas dhe përfaqësues të mësuesve të mi që janë sekretar të bordit të shkollës, pra janë dy organizma kolegjal, bordi 1 dhe Këshilli i Prindërve 2. Është vënë në dieni dhe është informuar që shkolla është në fazën e projektimit dhe pritet hyrë në rikonstruksion, sepse sigurisht Bashkia e Tiranës, pra nëpërmjet organeve të veta funksionale që është organika e tyre, kanë bërë matje të vazhdueshme. Duke bërë matje të vazhdueshme dhe verifikime të vazhdueshme, kjo gjë është e dukshme nga prindrit që hyrë dil, domethënë vazhdimisht shihet. Dhe në nëntor ne kemi marrë një gjysmë fjale dhe një formë kontrate që firma kontraktues që ishte kontraktuar një firmë për vlerësimin e objektit, gjendjes dhe identifikimit të problematikave që ka pasur. Pikërisht, menjëherë kjo është vënë dieni i kryetarit të Këshillit të Prindërve që shkolla do jetë në rikonstruksion, por ne nuk dimë afatin kur. Lajmi mirë që do jemi në rikonstruksion, është pa diskushme, e kanë përqafuar gjithë. Në takimet që Bashkia e Tiranës, konkretisht kryetari ka pasur me komunitetin, vetë komuniteti ka kërkuar që kur ne do hyjmë në rikonstruksion për pjesën e palestrës në shkollën Gustav Mahler, këto kanë qenë me video live, mund të gjenden, të merren. Ne si drejtor kemi qenë të ftuar sepse kemi pas atë faktorin llogaridhënien nëse nuk ishim raportuar për një problematik. E dyta, ka qenë pjesa tjetër e ngushtësisht e lidhur me ne, që fëmijët në kuadër të bashkëpunimeve me institucione, që ne shkojmë me fëmijët të shohim nga afër si funksionon një institucion, vetë fëmijët kanë kërkuar gjëja e parë që kanë dhënë me shkrim në bashki kur do hyjmë ne në rikonstruksion.
Pra është një gjë që vetë fëmijët e duan, është një drejtë e tyre ligjore që të punojnë dhe të mësojnë në kushte të sigurta. Do thuash nuk kanë qenë të sigurta deri tani. Nuk mund ta themi, por nuk mund të themi që nuk mund përmirësohen gjërat. Është emergjente ndërhyrja në këtë shkollë? Sa e nevojshme është për nxënësit? Sa emergjente është atë vlerësojnë organet kompetente, përderisa kanë, domethënë projekti është në fazën e zbatimit. Do të thotë që duhet të ketë në dijenin time gati një vit që punohet për këtë pjesë. Në dijenin time, nuk thash duhet marr shkresat, të shikoj nga që s'është kompetenca ime në këtë moment. Ka gati një vit që punohet për të pjesë, identifikojnë problematikat. Ne gjithë verës kemi qenë këtu me Bashkinë Tiranë. E thash, nëse të gjithë tjerët kanë bërë pushime korrigues, ne kemi qenë këtu me punojësit që identifikonin problematikat. Pra, është dhe kjo, është dhe kjo, është dhe kjo. Nëse prindit ngjerë pretendimin që është vetëm palestra, unë ju bëj me dije që nuk është vetëm palestra. Në fakt, kjo është pyetja e radhës. Prindrit janë të informuar se do të kryhet një rikonstruksion mbi palestrën, por në një njoftim pak minuta më parë të bërë nga Bashkia e Tiranës në lidhje me shkollën Gustav dhe rikonstruksionin e saj, thuhet se kozjatja e punimeve nuk do të jetë 2 muaj, por 6 muaj dhe e dyta nuk do të ndërhyet vetëm në palestrën, por edhe në sistemin e ngrohjes, hidrosanitare dhe elemente të tjerë të kësaj shkolle. Kjo do të ishte një gjë e mirë pasaj që pse do të fillonin punimet tani. Megjithatë nuk takon mua se jam unë autoriteti, unë thjesht marr masat, sepse nëse zgjat 6 muaj i bie që të jetë gati për shtator pastaj. Domethënë kjo unë nuk kam dieni për këtë gjë, ju po ma vini ndjeni tani, ju falenderoj, në momentin që unë do kemi njoftim zyrtar do mundohem t'ja u vë ndjeni. Është pa diskutim, është transparenca ime ndaj këshillit prindërve, është detyrimi im ligjor. Çfarë më takon mua deri në këtë moment kemi qenë shumë korrekt në këtë pjesë. Atëherë, shkolla Gustav do të ketë rekonstruksion të sistemit të ngrohjes. Pra do të ketë hapje të tubacioneve qendrore, nuk e di struktura e tyre. Do të ketë restaurim të palestrës poshtë dhe tualeteve të katit të parë komplet, të organizuar në dhoma zhveshje vajzash, dhoma zhveshje djemsh, tualete vajzash e tjera me radhë. Eliminimin komplet të lagështisë që palestra emeton në pjesën e brendshme të shkollës, që do të themi mund thonë është e papërfillshme, ka shkolla të tjera janë dhe më keq, por ne flasim për realitetin ku jam unë. Dhe së dyti, shkolla është vazhdimisht në rritje të vazhdueshme të numrit, sepse kjo është një zonë heterogjene me dyndje të vazhdueshme popullimi dhe kryesisht nga çiftet e reja. Sa nxënës ka kjo shkollë? Momentalisht që flasim jemi në kuotat e 993 fëmijëve. Domethënë nga parashkollori deri tek klasa e 5 flasim, sepse janë fëmijë të shkollës dhe ato. Kështu që në këto kushte, kjo është një zonë që është vazhdimisht në shtim e sipër. Popullata e kësaj zone janë çiftet e reja. Dhe ne jemi shkolla e vetme këtu në këtë zonë që marrim paktën 27 rrugë ku vinë fëmijët në shkollën tonë dhe është në shtim e sipër. Shtimi i fëmijëve të zonës, sepse është e drejta e tij arsimimi dhe zgjedhja e shkollës në zonën më të afërt ku ka. Mund të zgjedhë ashtu edhe më larg, por në zona më afërt e tij. Atëherë, në këto kushte, është parë nevojshme krijimi i disa hapësirave që i kemi ne, janë disa hapësira bosh, dhe bëhet mbyllja e tyre, me qëllim që të ndërtohen strukturat në shkollë që janë planifikuar për të funksionuar normalisht procesi mësimor. Në katin e parë, sapo hyni ju përballë tek dera, është një hapësirë bosh që është planifikuar për të bërë klasë luksi, kemi thënë neve, ose klasa gjithëpërfshirëse. Po ne kemi quajtur luksi sepse presupozohet të ngrihet në këto parametra që fëmijët të relaksohen. Dhe ajo është një klasë që është bërë klasë gjithëpërfshirë në kuadër të projektit të gjithëpërfshirjes që Ministria e Arsimit ka. Unë si drejtore kam kërkuar me prioritet të pjesë në verë vjet kur ne kemi bërë identifikimin e nevojave të institucionit. Pra, shkolla jon ka fëmijë me aftësi të veçanta, të talentuara apo të veçanta me aftësi fizike të kufizuara e të tjera me radhë. Pra, të diferencave nga më ndryshmet. Mirë po, çfarë ndodh? I kemi pjesë të gjithëpërfshirjes në klasat tona. Por, nga ana tjetër, ata duhet të kenë një mjedis të qetë që në momentin që mërziten në klasë, të shkojnë të shfrenojnë ose të kënaqen aty në atë ambient. Dhe ajo është konceptuar edhe unë paradhomë, e cila mund të ketë dhe prindin aty tek paradhoma, që të shohë psikologen, fusëndin se në mjedisin e lirë si ndërvepron fëmia. Pra, më duke se deri tani jemi okay me çfarë nena arrin të kemi në vizionet tona për institucionin, dhe ne si institucion kemi për qëllim identifikimin e problematikave, delegimin e problematikave dhe marrjen e masave. Kjo është rruga jonë. Kjo është kompetencë ime.
Pasaj përcaktimi e fateve ligjore, zbatimi i marrëveshjeve kontraktuale e tjera me radhë nuk janë kompetenca as e jona dhe as e drejtorisë arsimore. Në rastin tonë më duhet theksoj, ne punojmë me vit akademik. Bashkia punon me vit kalendarik. Dhe ju dini shumë mirë që buxhetet dalin në janar. Ky është në gjithë botën, nuk është vetëm këtu në Shqipëri. Pra nuk është në sens të thuash që Shqipëria e ka ndryshe këtë strukturë. Atëre, çeljen e buxheteve din ata, kur kapin donatorin, kur kapin fondin e tjera me radhë, dhe fillojnë, ato e kanë parë të arsyeshme që në kuadër të restaurimeve do bëhen, nxënësit duhet lëvizin, dhe ne do marrim masat, pra unë i përgjigjem shkresës së ardhur marrje masash. Detyrimi im ligjor tani më bën që unë këtë njoftim në momentin që më vjen, ta bëj të ditur për komunitetin, t'ja delegoj Këshillit të Prindërve, që në rast konkret kryetari i Këshillit të Prindërve ka qenë me mua kur kemi përpiluar vendimin. Kur kemi përpiluar shkresën njoftim për prindrit, dhe bile më ka përgëzuar pse ka vënë dhe bazën ligjore që i referohet mirëmbajtjes dhe sigurisë në institucionet arsimore. Që do të thotë, aty unë si drejtori i institucionit citohet drejtori në rastet kur në institucion kryen punime apo ka rrezik për nxënësit, njofton instancat më lartë që të merren masa për akomodimin e fëmijëve. Në rastin konkret masën se ka marrë ne ka marrë firma kontraktuese, sepse prindrit kanë shprehur me të drejtë të fillojë siç e kanë shprehur edhe në një kërkesë të tyre që un kam këtu në një takim që ka bërë Këshilli i Prindërve dhe e ka cituar si pikë. Ju bëjmë dije që kemi analizuar me prioritet dhe unë dhe drejtoria arsimore dhe kemi pas takime të vazhdueshme. Zhvillimin e procesit mësimor me fëmijët brenda. Ka qenë një nga kërkesat e prindërve dhe kryerjen e punimeve pas orarit mësimor. Atëherë, nëse shkolla do të jetë një kantier punimesh, dhe nëse mua më ndodh diçka në institucion, kush e marr përgjegjësinë? Dhe ka nga ata prindër që mua më kanë shkruar mesazhe dhe kanë ardhur dhe këtu në zyrë dhe dje, që më kanë thënë drejtoresh, natyra jonë është që të kërkojmë, të provojmë deri ku mund të shkojmë. Përgjegjësinë nesër për këtë gjë e mban ti. Sepse ti je personi titullar direkt që para ligjit duhet të më frenosh mua si individ. Pra nëse unë kam një funksion publik, funksioni im publik nuk duhet të cënojë interesin tim personal. Ndërsa prindrit nisen nga qasja e tyre personale, por çfarë problematike ka? Kanë të drejtë, nuk i përjashtojnë asnjë lloj gjëje që i prishet sistemi i rakordimit të tyre ditor. Ky është një gjë që na prek të gjithëve, por po të marrim parasysh që e mira e përbashkët është krijimi i ambienteve komode për fëmijët e tyre, sepse ato do të shijojnë, nuk do të shijoj unë, atëherë do të thotë që për gjithçka gjendet një zgjidhje. Pra fëmijët nuk mund të jenë kauza e prindërve. Sepse fëmia nuk di çfarë është e drejtë, çfarë është e gabuar, fëmia di çfarë i serviret. Fëmijët kanë ardhur në mësim, kanë bërë mësim dhe nuk e kanë ndier fare këtë pjesë sot. Ju keni zhvilluar një takim mëngjesin e sotëm me një përfaqësi të prindërve. Si ka shkuar ky takim? Çfarë është komunikuar mes jush? Atëre, në dijenin time e kam ndjekur kronikën dhe live kur doli dhe nga televizioni juaj e prindërve, pak më mbrapa. Mbasi ato dolën nga takimi me mua. Jo, takimi sot. Pa diskutim, ne kemi pas një takim sot në mëngjes që prindit kërkuan të vinin në takim dhe unë me mirë kuptim ju kërkova sapo unë të sistemoj mëngjesin. Pra, domethënë procesi mësimor filloi normalisht, unë të delegoj detyrat e ditës, sepse pavarësisht gjërave ne kemi detyrat tona. Dhe kam qenë duke koordinuar disa biseda me kolegët e mi me prindër të tjerë që kishin procedura detyra apo kërkesa ndaj institucione vërtetime. Dhe ju thash do të futeni lart. Dhe prindit më vinë në një mënyrë të menjëhershme lart, duke e marrë si mungesë respekti. Kjo s'është e vërtetë. Sepse ne erdhëm, unë i thash vetë do t'ju pres. Sikundër komunikuam dhe bashkë dhe u thash pse jo, me kënaqësi. Komunikova me kolegët e mi dhe e prorët e mi që lejohet apo jo futja e autoriteteve pa diskutim. Është një kauzë që duhet sqaruar, sepse komuniteti ka drejtë sqarohet. Pra në këtë rast kanë pasur gjithë mirë kuptimin tonë. Prindrit kërkojnë që kanë kërkuar sot në mëngjes të paktën tek unë që ne nuk jemi të informuar. Tani, mos informimi i tyre në këtë rast, në cilësinë e drejtorit të shkollës, e delegoj tek Këshilli i Prindërve. Sepse Këshilli i Prindërve është informuar nga unë më datën 31 janar. Më pas në datën në mos gaboj 3 apo 4 shkurt ka pas një takim ka qenë ditë e mërkurë nga vetë prindrit. Janë përgjigjur nga 32 klasa, 13 klasa që kanë ardhur, kanë përpiluar një proces verbal ose një relacion që unë e kam këtu përpara dhe po donë dhe ja u lexoj, po më mërmendjes do e keni marrë në dispozicion nga ato.
në bazë të cilës të relacion unë e kam deleguar për vete në institucionet e mia me shpresë përgjithëse për DNI, që të jenë të informuar, sepse ju mund shkoni të pyesni etj me radhë, këto janë gjëra që duhet jemi të informuar, ne kam për detyrë të informoj në një situatë të tillë. Kam nisur të shpjegoj prindërve lidhur me pretendimet e tyre, gjithë procedurën e ndjekur nga shkolla, ato që sapo shpjegova deri më sot. Prindrit kanë ngritur pretendimin e tyre që ti të na sjellësh këtu ne bashkinë drejtorinë arsimore e me radhë. Në cilësinë e drejtorit të shkollës, kjo nuk është në kompetencën time. Pse nuk është në kompetencën time? Sepse ja pun llogarike e prori për situatën dhe duhet shkoj unë të referoj si është gjendja. Jo të sjell unë e prorin tim këtu. Prindit kanë të drejtën e tyre ta gjejnë në institucionet përkatëse. Siç e gjejnë ke unë, e gjejnë te drejtoria arsimore, e gjejnë te Bashkia e Tiranës, sikur janë drejtuar. Nuk mundem unë të sjell me dhunë dikë tjetër tu apo dhe me dëshirë qoftë, të kuptohemi qartë tani. Ti do vishti tani dhe unë i thash, "Okej, ju kërkoni që do të vinë këtu." Po të paktën unë duhet të kem kohën dispozicion se si mund të sjell tani gjeografikisht janë larg nga institucioni im. Por mos të thonë që ka një periudhë komunikimi midis çfarë do kërkoj unë dhe çfarë do më kthejnë. Klotilda, edhe diçka të fundit, kanë protestuar gjatë pasdites së mërkurës, kanë protestuar po ashtu sot, kanë paralajmëruar se do të protestojnë pasditen e kësaj të enjte, po ashtu edhe të premten, me bojkotim të mësimit nga ana e fëmijëve të tyre. Nuk do t'i sjellin fëmijët në shkollë, po ashtu nuk do t'i dërgojnë as në shkollat e tjera për cilat është përcaktuar. Si përgjigjeni ju? Unë e kam thënë deri tani dhe në televizionet e tjera, po ja u them dhe ju dhe aq më mirë që jemi live. Do ta them dhe me një mesazh pasaj për prindrit. Është e drita e fëmijëve arsimimi. Është në kushtetutë e shkruar. Ta jap dhe me nene dhe me pika dhe me të gjitha. Është në ligjin para universitar, pra për arsim para universitar arsimimi e drejtë. Është në dispozita normative e drejtë arsimimi. Është në konventin ndërkombëtar të drejtave të fëmijëve arsimimi. Në rastin konkret nuk po synon shkolla arsimimin, po e synon prindi arsimimin e fëmijës. Shkolla ka qenë këtu. Mësues kanë qenë në krye detyrës, kanë ofruar shërbimin më cilësor që mund të ofrohet deri më sot, do të jetë pra këtu. Shkolla si autoritet ka për detyrë që të mos mbajë qëndrime tolerante ndaj prindërve të cilët zgjedhin bojkotin. Bojkoti i mësimit është kompetencë, domethënë është shmangje nga detyrimi ligjor i përgjegjësisë prindërore. Shumë faleminderit për intervistën, Klotilda. Mesazhi im për të gjithë prindit do të ishte shumë i qartë, sikundër e kam theksuar dhe në takimet e drejtë për drejta për ta. Nuk është shkolla e institucioni i cili mendon negativisht. Shkolla është institucioni që ka për detyrë të formojë liderat e së ardhmes. Secili nga ne është i gatshëm dhe duhet të gjendet nga momenti në moment të stëruaj ekuilibrat. Pra, gjendet zgjidhja, sikundër kolegët mi dashur kanë dhënë zgjidhje. Në një moment apo në një tjetër, kauza e prindërve nuk mund të jetë kauza e fëmijëve. Ti lën fëmijët të zhvillojnë procesin mësimor normalisht. Të drejtën e tyre nuk ja u mohon njeri, është e drejta e tyre. Bojkoti i fëmijëve është komplet përgjegjësi prindërore. Unë të falenderoj shumë, shpresoj shumë në mirëkuptimin tuaj të komunitetit dhe opinionit gjerë. I falenderoj shumë prindrit sepse ajo çfarë shkollat duan është pjesëmarrja aktive e prindërve, siç janë mbledhur sot për këtë kauzë, të na mblidhen edhe për ato kauzat, të sjellin fëmijët në orarin e duhur, të marrin përgjegjësitë e tyre prindërore për formimin cilësor të fëmijës etj me radhë. Sepse prindit nuk vendosin dot që të thotë që nuk është arsimimi cilësor për fëmijën tim të mësuarit mbasdite, sepse unë vetë kam mësuar mbasdite, do thotë kjo se janë bërë cilësore. Fëmijë nëpër Shqipëri ka që ikin 2 orë në këmbë, do thotë se nuk janë cilësor, këtu ne bëjmë tamam diskriminim. Çfarë është cilësore për fëmijët të mësojmë në kompetenca. Unë nuk hyn në kompetencën tuaj si gazetare. As prindi nuk hyn dot në kompetencën time si institucion. Pra kompetencat janë ndara. Çfarë unë ju garantoj prindërve, ju dhe gjithë opinionit gjerë, është që sistemi do jenë aty me të njëjtën dashuri, me të njëjtin përkushtim, me të njëjtin seriozitet, me të njëjtin vëmendje të shtuar ndaj fëmijëve. Bile edhe 2 fisha akoma, sepse stresi i prindërve po kalon tek fëmijët në këtë rast, dhe ky është një problematik. Pra çështjet rregullative të prindërve janë problematika të tyre. Ne kemi tonat si institucion. Institucioni niset nga interesi publik, të mësuarit e fëmijëve në kushte komode. Do thuash si kanë pasur, mund t'i kenë më të mira, pse jo të mos bëhen si bashkënxënësit e tyre në gjithë botën. Jemi në kuadër të globalizimit. Dhe nëse ne synojmë të shkojmë te globalizimi, çfarë kam unë se ku kam lindur, duhet të kemi kushte cilësore. Shqyr që më vjen sponsorizimi për të bërë, por nuk është në kohën time dhe në targetin tim dhe në kompetencën time
pikërisht afati kohor I zbatimit kontratës. Këtu e kërkoni kot ke unë. Pra do me thënë kërkojni tek institucionet kompetente që janë. Vetëm shkolla në këtë rast është I vetëm institucion që nuk ka lidhje në këtë mes. Faleminderit, ju falenderoj juve gjithë të mirat. Edhe mirë në ardhë që tjetër për të parë gjërat bukura që shkollat bëjnë. Jo vetëm për të transmetuar ato problematikat që hasen. Okay?